Qyteti i Durrësit ka humbur identitetin e tij, ndaj është dhe obligimi kryebashkiaku të ri t'i rikthej vlerat e nëpërkëmbura atij. Ka qenë kjo fjali thelbi i forumit konsultativ mes Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve të shoqërisë civile të Durrësit. Infrastruktura e rrënuar, smogu, ndotja e lartë e mjedisit, shkatrimi i vlerave të trashëgimisë historike, betonizimi i qytetit, mungesa e gjelbrimit e të tjerë, faktor të dëmshëm për jetën e një qyteti u nënvizuan nga ana e përfaqësuesve të shoqërisë civile. Të gjitha këto shqetësime të dursakëve kanë të bëjnë me thithjen e mendimit qytetar në mënyrë që ky mendim të jetë pjesë e platformës elektorale të kandidatit të ri. Ideja është që ne po krijojmë një draft, një para platformë, sepse sigurisht strukturat do ulen me kandidatin që do të jetë emri i vërtet, do të jetë personi i cili do mbajë misupe premtimet. Dhe absolutisht këto do të detajohen me grupe ekspertës, me ekipe këshillimore, sepse secila prej këtyre ka një mori fishash e projektesh që mund të lindin edhe nga një fjali e shkurtër. Kur thua biblioteka, nuk e thon fakt biblioteka vetëm, por i të gjithë projektin që do pasoj bibliotekën dhe si do realizohet kjo. Pra, ne po shtrojmë një trase gati-gati jo të kretë të mbështetur, sepse është kandidati ai që do ta vulos, por është para përgatitje për të hyrë në një fazë konkrete premtimesh. Nga ana tjetër, ish deputeti Osman Metalla kërkoi që në platformë të përfshihet edhe turizmi detar, si një burim i madh të ardhurash. Metalla argumentoi se harta e re elektorale, e cila zmadhon sipërfaqen e bashkisë së Durrësit, dikton ngritjen e pontileve turistike nga zona e Ishmit deri në një pjesë të mirë të gjirit të Durrësit. Një temë tjetër e prekur në takim ishte edhe rritja e prezencës së grave në radhët e Këshillit të Ri Bashkiak të Durrësit.